Mesazhet mi keni qu, tu më thonë, po ti a je xheloze, është këngëtare, le të veshet qysh don, le të bën çka don. Njerëz, s'kom çka me kon xheloze, çka me xheloze, me tregu bëth, bëth secili njeri mund me dalë që tu në rrugë dhe mi tregu. Nuk është as pak një krenari, bëthën maje për vete, e nuk ki nevojë këtë botës mu quaj popullit me ja tregu. Mos u tranën edhe ju të bash zotin, nuk ka kur gja aty. Artiste është. Artiste është, po artiste krejt janë. A doni me pasë çka është artiste vërtet edhe që e kanë zonin tamam që duhet. Dëgjoj. Jep dorëheqjen në mos pranoj. A të thuash po, por nuk e do. Hajde, hajde, ti në pashën e ta pena. Hajde, hajde. E s'bre mos më na shurdhane aty me konga, playback, krejt tu knu e tu tregu bë dhe tu tregu cic. Këngëtare që është këngëtare, që e çka janë? Nuk kam çka me xhelozu. Këto moj me xhelozu se dreqi ja unë çfarë zoni kanë. Qysh s'ma ka falë zotin i zot që është mirë. E kisha reklamu bilezanin, po shka me bo se as bëth, as zon, s'po kam shka me reklamu. Ju përshëndes edhe me këtë këngëtar shumë i fort. Kur thuni fjalët më të mira, sot thjesht i kujtoj.